Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Nga e hëna lehtësohet lëvizja dhe hiqen kufizimet në zonat e gjelbërta të vendit, por ndalohet qarkullimi dhe do të vijojë fort në zonat e kuqe, ku hyn Tirana, Durrësi, Bjeri, Kruja, Kurbini dhe Shkodra, ku nuk do të lejohet dalje nga qyteti dhe ndalim qarkullimi pra do të vazhdojë. Drejtuesit e komunitetit musliman shqiptar dhe qeveria kanë bërgati një projekt për të rihapur objektet e kultit gjatë muajit Ramazanit. Top Channel zbulon se në projekt planifikohet nisja e faljes në xhami me disa kufizime. Numri të infektuarve në 24 orët e fundit e çon në 850, numrin e përgjithshëm të prekurve në vendin tonë që nga fillimi i pandemisë fatmirësisht ky numër ka rënë. Sot janë regjistruar vetëm 8 raste, 3 nga të cilat këtu në kryeqytet. Sot operatorët turistikë kanë dërguar një letër kryeministrit Rama ku i kërkojnë hapjen e plotë të turizmit të brendshëm. Sektori i turizmit për shkak të pandemisë regjistron humbje shumë të mëdha. Nisim të edicioni informativ me një lajm pozitiv. Nga e hëna pjesa më e madhe e vendit do të jetë pa kufizimet e ashpra për shkak të Covidit. Bëhet fjalë për ato që quhen zonat gjelbërta, për cilat kryeministri lajmëroi heqjen e shumë kufizimeve, por ndërkohë zonat e kuqe, në të cilat ndodhen edhe qytetet më të mëdha, do të qëndrojnë të mbyllura. Do të lidhemi direkt me Muhamet Veliun për të mësuar më shumë. Muhamet, përshëndes, cilat janë zonat që do të hapen dhe ato që do të qëndrojnë të mbyllura? Ilir, të përshëndes, fillimisht le të flasim për atë se çfarë do të ndodhi gjatë kësaj fundjavë. Rregullat do të jenë të njëjta sikurse edhe në 3 javët e shkuara. Kryeministri Edi Rama thotë se në të gjithë vendin do lejohen të qarkullojnë vetëm automjetet që kanë autorizim për punë dhe dalja e mësorëve do të bëhet në 2 fasha. Deri në ora 9:30 vetëm pensionistët dhe nga ora 10:30 deri 17:30 prindërit me fëmijët deri 14 vjeç. Kryeministri thekson se nëse situata me numrat e të infektuarve dhe të shtruarve në spital vazhdon të jetë e stabilizuar, kjo do të jetë fundjava e fundit me ndalim dalje për vajza dhe djemt mbi 14 vjeç. Për sa i përket të zonave të gjelbërta, nga e hëna gjithë Shqipëria do të jetë zonë e gjelbër përveç 6 bashkive të vendit ku vijon të jetë prezent dhe të shkaktoj problematika Covid-19. Bëhet fjalë për bashkinë e Shkodrës, Kurbinit, Krujës, Durrësit dhe Fierit, ku do të vazhdojë i njëjti regjim orarësh lëvizje dhe rregullash të qarkullimit si deri më tani. Këto zona do të blindohet, thot kryeministri Edi Rama, me postbllogje dhe nuk do të lejohet hyrje dalje automjeteve të pa autorizuara. Qeveria ka vendosur se gjithë pjesat tjetër e vendit, pra përveç zonave të kuqe, në zonat e gjelbërta, pjesat tjetër e vendit do të jetë me qarkullim ndërqytetas me automjetet private. Brenda të gjithë kësaj pjese do të jetë i lirë qarkullimi me një orar që do të shtrihet deri në ora 21:00. Po Ilir? Muhamet, falenderoj për këtë lidhje. Drejtuesit e komunitetit musliman shqiptar dhe qeveria kanë bërgati një projekt për të rihapur objektet e kultit gjatë muajit Ramazanit. Top Channel zbulon se në projekt planifikohet nisja e faljes në xhami me disa kufizime, sigurisht. Ky është drafti i komunitetit musliman që kërkon hapjen graduale të xhamive në vend, ku dhe merret përsipër distanca mes besimtarve, si dhe ndalimi në objektin e kultit të fëmijëve nën 12 vjeç, të moshuarve mbi 60 vjeç dhe të grave. Kreu i komunitetit musliman gjatë një interviste për Top Channel shpjegoi 16 pikat që janë kushte për parandalimin e përhapjes së infeksionit. Është i detyruar mbajtja e masës, dorëzave, çdo besimtar duhet të ketë me vete sejdade personale, nuk lejohet përdorimi i abdeshaneve dhe tualeteve në xhami, të mos përdoren kondicionerët që të hapen penxheret, dyert, ditaret, ambientet e mbyllura. Personat me simptoma të sëmundjes nuk lejohen të hyjnë në xhami, nuk lejohet grup mosha nën 12 vjeç, si dhe mosha mbi 60 vjeç. Nuk lejohet grumbullimi i njerëzve në asnjë ambient të xhamisë. Gjithmonë sa të kryet riti punë 10 minuta çdo jetë ajo, të kryet riti dhe pastaj të largohen njerëzit pa u përqafuar dhe pa u përshëndetur dhe pa. A do falen besimtarët musliman afër, kram një? Jo, kram një minut, jetën absolutisht jo, sepse gjithsecili çdo besimtar mendoj duhet të jetë i ndërgjegjshëm për këtë gjë, për veten e tij, pikë së pari, por më shumë se sa veten e tij edhe për tjetrit. Zoti Spaiu po shkohet drejt një hapjeje graduale, po kur do hapen xhamit?
Ka një diskutim për hapje të xhamive dhe të objekteve të kultit për javën e ardhshme, apo? Jo, mund të themi për shembull një hapje graduale duke nisur mbase nga zonat e gjelbërta dhe sipas fashës së orarit të caktuar, gjithmonë me kushte të caktuara, me një rregullore strikte. Kur? Ka një datë? Tani në bazë të vjushmërisë situatës. Data mund të themi javës që vjen fillon gradualiteti në zonat e gjelbërta mbase, duke parë situatën, gjithmonë me konfirmimin në jetën kohë edhe të instancave të përkatëse që është shëndetësia në këtë rast. Dezinfektimi i xhamive konsiderohet një kusht i plotësuar nga zëvendës Miftiu i Tiranës Gazmen Teqja, që tregon se sidoqoftë, ndalimi i grave për t'u falur në xhami nuk do të zgjasë shumë. Mund të ketë reagime nga gratë besimtare, të cilat ndalohen dhe bashkë me fëmijët të vinë në xhami që sa periudhë pandemie? Dëshira mund të jetë e madhe gjithë secilit, po ne po bëjmë më të mirën për besimtarët. Është dezinfektuar e gjithë perimetri, çfarë është dezinfektuar këtu ku ne gjendemi? Atëherë tapeti që normal që besimtarët luten edhe falen, muret, edhe vendet e raftet, hyrja e xhamisë, të gjithë çfarë janë gjëra të prekshme, domethënë nga njerëzit. Kanë kërkuar besimtarët gjatë këtyre ditëve të vinë të falen, duke qenë se është dhe muaji i Ramazanit? Po, dëshira është shumë e madhe. Edhe me të vërtetë ka qenë domethënë një situatë e vështirë edhe për ne. Po me durim besoj që jemi afër zgjidhjes. Të mendojmë pak, sikur në shtëpinë e pranojmë njerëz të tjerë sot, nuk pranojmë. Por derisa nuk pranojmë njerëz të tjerë, edhe në ambientet publike duhet jemi të kujdesshëm, tepër të kujdesshëm. Po flas në aspektin fetar, duke mos parë asgjë tjetër mbase. Duke ikur nga gjitha paragjykimet që dikush mund të thotë kështu ashtu, ja, absolutisht. Shëndeti është mbi të gjithë. Bilanci i infektimeve të 24 orëve të fundit e çon në 850 numrin e përgjithshëm të tyre në vendin tonë, që nga fillimi i pandemisë. Alma Demiraj na pret në linjë për të na treguar detajet se ku janë shfaqur rastet e reja. Alma, të përshëndes sërish. Alma, më dëgjon? Duket se kemi një problem me audion me Alma Demirajn. Atëherë le të ndjekim deklaratën e përfaqësuesve të Ministrisë së Shëndetësisë. Situata epidemiologjike në vend paraqitet e qëndrueshme duke vlerësuar detektimin e rasteve dhe gjurmimin epidemiologjik. Rritja e vigjilencës, hetimi dhe gjurmimi epidemiologjik në mënyrë aktive janë elementë që minimizojnë përhapjen e virusit në vend. Në 24 orët e fundit janë testuar 238 raste të dyshuara, prej të cilave vetëm 8 janë konfirmuar COVID pozitiv. Shpërndarja gjeografike e rasteve janë në Tiranë 3 raste, në Kruj 2 raste, Shkodër, Fier dhe Kamës nga një rast përkatësisht. Gjithashtu janë kryer 18 testime në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, në spitalin neurokirurgji, në lidhje me personelin mjekësor edhe pacientët e shtruar në këtë spital. Të gjithë të testuarit ka rezultuar negativ për COVID-19. Gjatë këtij muaji është trefishtuar numri i testimeve. Kemi aktualisht një indikator që është 95% pozitiviteti, që është një indikator i rëndësishëm që tregon kontrollin e virusit në vend. Që nga fillimi i epidemisë deri sot aktualisht janë testuar mbi 10.000 testime raste të dyshuara për COVID-19 dhe prej tyre kanë rezultuar pozitiv 850 raste. 620 raste janë tashmë të shëruar. 199 persona janë aktualisht COVID aktiv në Shqipëri. Momentalisht, në 2 spitalet COVID-1 dhe COVID-2 janë të hospitalizuar 30 pacientë. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Rikthehemi te Alma Demiraj. Alma, të përshëndes, çfarë na tregojnë shifrat e ministrisë të paraqitura nga ministria, pasi kemi rënje apo jo, vetëm 8 raste janë regjistruar 24 orët e fundit. Përshëndetje Ilir, pra si kundër ndoqëm edhe shifrat janë shumë optimiste, janë këto shifra pra që janë indikator për të vijuar me lehtësimin e masave. Komiteti teknik që ndjek të gjithë epideminë e COVID-19 në vendin tonë, duke ju referuar këtyre shifrave, i ka sugjeruar qeverisë për të lehtësuar, për të vijuar me lehtësimin e masave, për të shtuar zonat e gjelbra në ato qytete apo bashki ku nuk ka më raste, pasi në rast të kundër, nëse do të kishim numër shtrimesh të mëdha, pra 90 është limit, 20 prej tyre të ishin në terapi intensive, apo të kishim një numër mesatar
15 raste të reja pozitiv gjatë 24 orëve të fundit, por kjo në vazhdueshmëri, pra është 15 është numri mesatar, atëherë do frenoheshin masat lehtësuese, nuk do të vijonim më tej, por do të kishim kthim mbrapa. E për sa kohë në të dy spitalet Covid kemi vetëm 30 pacientë, janë 4 në Shefqet Ndroqi në ish sanatarium. Pra e gjithë ajo strukturë spitalore ka vetëm 4 pacientë me Covid-19. Ndërkohë janë 26 këtu në shërbimin infektiv ku ndodhem dhe vetëm 5 janë në terapi intensive. Pra vijon Shqipëria të ketë një situatë të lehtë të epidemisë së Covid-19-s. Nuk besoj se do të shkojmë në 0 raste, por do vim duke u minimizuar, pasi edhe këto raste që raportohen të reja gjatë 24 orëve të fundit janë produkt i masave lehtësuese, pra i testeve që kanë qenë për këto 2 javë, kur janë lëshuar, kur filluan daljet e para vetëm të grave dhe fëmijëve të vegjël, të pensionistëve, por kjo javë janë hapur shumë subjekte dhe pothuajse ka qenë ditë normale si në Tiranë dhe në qytete të tjera. Do të kemi akoma lehtësira sikundër është deklaruar, Ilir. Alma, të falenderoj për këtë lidhje. Peshën kryesore të luftës kundër koronavirusit janë duke mbajtur mjekët në 2 spitalet Covid në Shqipëri. Le të ndjekim një reportazh përgatitur nga agjencia franceze Lajmeve. Që kur koronavirusi u shfaq në Shqipëri në fillim të marsit, specialistja e sëmundjeve infektive Nevila Gjermeni ka qenë në vijën e parë të frontit. Kështu e fillon agjencia franceze e Lajmeve AFP reportazhin e saj nga spitali Covid-1 në Tiranë. Gjermeni nuk i ka parë fëmijët e saj prej 2 muajsh. Një ndarje e dhimbshme, që ajo shpreson se do të përfundoj shpejt, ndërsa zyrtarët përgatiten të zbusin kufizimet. Kam një vajzë, po, 15 muajshe. Kam dhe një djalë 10 vjeç. Kam dhe prindrit e mi. Që janë subjektet me patologji të tjera. Më të ishte vërtet. Shqipëria, shkruan AFP, ka qenë shpejt në reagim dhe ka mundur të evitoj shkatrimin e parë në vende si Italia, me të cilën e ndan vetëm Adriatiku. Por ndërsa vendi fillon të zbus kufizimet, mjekët e stërmunduar druajnë se një valë e re infektimesh mund të mbrijë në pavionet e spitaleve të tyre. Kemi fituar pra betejën e fazës së parë të kësaj lufte, por gjithsesi jemi akoma në luftë me Covid-19. Ne presim sepse kjo është dhe ecuria dhe dinamika e vetë sëmundjes. Ne nuk mund të themi që tash gjithçka mbaroi. Si kudo tjetër në botë, pesha fizike dhe emocionale ka shtyrë stafin mjekësor të punojë pa pushim. Në spitalet e Tiranës, mjekët dhe infermierët janë kujdesur për pacient të vetmuar dhe të frikësuar. Edhe ne njerëz jemi. Kemi emocionet tona pozitive dhe negative. Që ndoshta ndonjëherë aty në makinë mund të mbyllesh në gjithë momente. Pra, kur je vetëm, duke ecur në makinë për të shkuar për të ardhur, të mbyllë sa monologja vetëm tënde. I gjithë stafi i këtyre spitaleve është friksuar jo pak për shëndetin e familjeve të tyre. Të tjerë kanë rrezikuar madje edhe jetën. Kur shpëtoj një jetë të sëmuri dhe kthehet përsëri thotë të kam jetën borxh dhe këto fjalë unë nuk i harroj. Adelina Dragoti, kryeinfermiera në spitalin Covid-2, u infektua edhe vet, por pas 4 javësh u rikthye në punë. Operatorët turistik kërkojnë hapjen e punës. Ata i kanë dërguar një letër kryeministrit Rama dhe i kërkojnë që të paktën turizmi i brendshëm të aktivizohet. Por le të lidhemi direkt me kolegen Kristi Gongo për të mësuar më shumë. Kristit, përshëndes, cilat janë detajet e kërkesës operatorëve turistik? Ilir, të përshëndes, po duke qenë se kufit janë mbyllur dhe fluturimet nuk lejohen aq më tepër për arsye pushimesh verore, atëherë Unioni Turistik Shqiptar i ka drejtuar një letër të hapur kryeministrit Edi Rama, ku i kërkon lirim të mëtejshëm të masave parandaluese për hapjen e koronavirusit, ku në të kundërt, nëse nuk hapen kufit deri më 18 maj, thuhet në letrën e drejtuar kryeministrit, atëherë do të goditet rënd turizmi. Ata parashikojnë që do të pushojnë përfundimisht nga puna
mbi 70% të stafit në këtë sektor dhe ndërkohë që të ardhurat mujore kanë rënë në masën mbi 90%. Dhe ndaj përmes kësaj letre Unioni Turistik Shqiptar dhe gjithë sipërmarrësit turistik synojnë jo të kërkojnë ndihmë financiare, por që të kërkojnë kryeministrit një ditë për hapjen e sezonit turistik. Ata kërkojnë që të heqen barierat për ushtrimin e aktivitetit dhe ndaj në letër shkruhet se ne nuk duam të tregojmë padurimin ton, por duam të ecim në një hap me fqinjët tuaj, të cilët janë më përpara me planet e tyre. Greqia i ka të hapura plazhet që nga data 4 maj dhe po ashtu fqinjë tjetër, Mali i Zi ka vendosur hapjen e plazheve në datë 18 maj. Këto vende dhe mjaft të tjera kanë liberalizuar lëvizjen e qytetarëve duke i kufizuar ato me fasha orari. Pra e vetmja thirrje që duket se është e fuqishme sipërmarrësve turistik është për hapjen e sezonit turistik dhe ata bëjnë me dije se do të zbatojnë të gjithë protokollin që Ministria e Turizmit në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë kanë përgatitur për rregullat strikt që do të zhvillohet për mënyrën e sjelljes gjatë sezonit turistik. Ilir? Falenderoj për këtë lidhje, Kristi Gongo. Operatorët turistik dhe faktorët e tjerë të turizmit Gjirokastër sapo kanë përfunduar një takim me bashkinë për të përcaktuar hapat që do të marketojnë ofertat turistike nga kjo zonë e gjelbër. Le të ndjekim Kristina Fidhin. Bizneset e turizmit në Gjirokastër ndërmorën sot të parin takim që mund t'i paraprit çeljes së mundshme të sezonit turistik. Një nga gjërat që është në dorën tonë tani që ne mund të bëjmë për të tërhequr sa më shumë turistë është ulja e çmimeve. Normalisht është një ide e mirë dhe do ta provojmë të ulim çmimet pse jo dhe në maksimum. Sektori i akomodimit flet për anullim të prenotimeve, por shpreson që të kemi një zhvendosje të tyre për periudhën e vjeshtës. Pas 15 korrikut mund të kemi turistët e parë të ardhur në Shqipëri, si për pjesën e turistëve të huaj po flas. Ndërsa për pjesën e turistëve shqiptar besoj se me lirimin brenda majit mundet të ketë lëvizjet e para. Me ndërhyrjen e Vizit Gjirokastrës duket se ofertat do të përmirësohen si në cilësi edhe në promocion dhe pritet që përgjatë këtij viti të ketë shumë blogerë të njohur që do të promovojnë ofertën nga Gjirokastra. 29 produkte, cilat 25 vijnë nga Gjirokastra, të kthehen në paketa turistike dhe të vijnë në shërbim të qytetarëve. Nga ana e saj bashkia është ofruar që të ul taksat lokale dhe të ul një pjesë të tarifave, ndërsa ka premtuar që të gjitha muzeumet dhe sitet natyrore të cilat administrohen prej saj të ofrohen falas për të gjitha ata që do të blejnë paketa në Gjirokastër. Gjirokastra i ka të gjitha, unë ftoj edhe përfitoj nga Juti Media, të ftojnë Gjirokastër në të momente, sepse do të shihoni, jemi në zonë e gjelbër. Do të jetë një sezon tërësisht i ndryshëm këtë vit në Gjirokastër, ndërsa vit pas viti ishi mësuar që gati 80% të masës së vizitorëve ta azinin vizitorët e huaj, këtë vit do të ketë një tjetër qasje. Shumica do të jenë shqiptar, sepse edhe ofertat janë duke ju drejtuar tregut shqiptar. Operatorët folën për oferta të përshtatura në destinacionet rurale, sidomos në destinacionet rurale, por edhe në eksperienca të ndryshme. Janë gati 59 oferta të para që i drejtohen tregut shqiptar dhe atij rajonal, tregut të veriut të Greqisë, Maqedonisë së Kosovës edhe të gjitha vendeve fqinj. Edhe në veri në zonën e Tales, operatorët turistik kërkojnë ndihmë, ata thonë se duhet realizohet edhe një ulje e taksave. Në Tale, pushuesit janë ndarë çdo vit të kënaqur për shkak të kushteve të favorshme, çmimeve të arsyeshme, por edhe për hapësirat publike. Çdo vit Talja ka njohur një rritje të numrit të pushuesve të cilët e zgjedhin këtë Bregdet për të kaluar pushimet e tyre. Por si do të jetë ky sezon turistik në Tale me rregullat e vendosura nga qeveria shqiptare për shkak të pandemisë shkaktuar nga Covid-19. Në Tale bizneset duket se kanë nisur punën për sezonin turistik, por nuk kanë asgjë të sigurt. Vitin e kaluar në këtë periudhë, në Tale kishin nisur të vinin pushuesit e parë. Prengleshi, prej shumë vitesh, operator turistik në zonën e Tales, tregon se të gjithë kompleksin e ka të pronotuar që një vit më parë, por disa prej tyre tashmë kanë nisur anulimet, ndërsa të tjerët vijojnë që të presin se çfarë do të ndodhin në vijim. Na jep një goditje mjaft të madhe.
Sepse ana psikologjike që është kriju tek njerëzit, tek pushuesit, është shumë e rëndë. Njerëzit akoma nuk kanë një shpresë, nuk kanë një optimizëm se turizmi do filloj. Unë si pushues, nëse unë nuk do shkoja të pushoja dikun, dhe unë do shikoja një kamajer, do futem në një restorant, do shikoja kamajerin që do më sillin një kafe, ose do më sillin një ushqim me maska, me doreza. Unë nuk mund të shkoj ta frekuentoj dot atë lokal. Është e pamundur. Do ketë pasoja shumë të mëdha. Do ketë shumë pasoja. Unë po ta them për vete. Kam mbyllën fare dhe tim që kemi mbyllur kaq. Kjo luftë duhet fituar nga ne, thot Prengleshi. Ekspertët duhet të na japin optimizëm dhe kurajo, pasi turizmi është dega kryesore e ekonomisë shqiptare. Ai kërkon ulje taksash për këtë sezon turistik. Ministri e Arsimit Besa Shahini ka marrë vendimin për të shtyrë zgjedhjet në universitete. Zgjedhjet në universitetet publike janë shtyrë pa afat. Ministri e Arsimit Besa Shahini publikoi urdhrin për datën e zgjedhjeve në institucionet publike të arsimit të lartë, ku vendosi të shtyhen në një moment të dytë derisa të sigurohet gjithëpërfshirja e studentëve. Por ky ishte vendimi i tretë për zgjedhjet në universitetet publike. Para pandemisë, ministri Shahini përcaktoi 8 majin për datën e zhvillimit të procesit zgjedhor. E pikërisht këtë të premte, studentët dhe personeli akademik do të ishin duke votuar. Por për shkak të situatës, zgjedhjet u shtyn për në 12 qershor. Pati shumë polemika dhe kundërshtik, kryesisht nga studentët. Dhe sot ministri Shahini mori vendimin për shtyrjen e datës së zgjedhjeve pa afat. Për presidentin Ilir Meta, vendimi ishte i pritshëm. Unë mendoj që është një vendim i arsyeshëm. Por pavarësisht ndryshimit të datës së zgjedhjeve, sipas urdhrit, procesi përgatitor duhet të vijojë. Por Universiteti i Tiranës gjendet në një ngërç. Rektori aktual Mynir Koni ka shkarkuar pjesëtarët e komisionit zgjedhor, ndërsa ata i quajnë të pavlefshëm zgjidhjen e menjëhershme të kontratës dhe vijojnë sërish punën me regjistrimin e kandidatëve për rektor, dekan dhe antar senati. Regjistrimi i kandidatëve mbaron ditën e sotme. Kandidati i parë si dhe i vetëm për rektor në Universitetin e Tiranës tregon se si komisioni, ashtu edhe organet drejtuese të Universitetit të Tiranës janë në vazhdim të funksionimit të punës, edhe pse u mbaron mandati ligjor 4 vjeçar. Ky opinion që është krijuar në media sikur rektori i Universitetit i një institucioni të arsimit lartë është i gjithë pushtetshëm. Në fakt, rektori i Universitetit është një profesor dhe që ka kompetenca të përcaktuara mirë në ligjin për arsimin e lartë, nuk është vullneti i rektorit, në rastin konkret i zotit Koni, nëse njeh kandidaturat e tjera, nëse njeh kizin apo nuk e njeh kizin. Nëse zoti Koni do donte që të vazhdonte drejtimin që ka sot, unë do të ftoja që të ofronte kandidaturën e tij të përballej me mua në garën për të marrë drejtimin e Universitetit të Tiranës. Nga ana tjetër, mëngjesin e sotëm pranë gjykatës administrative të shkallës së parë, studentët dhe ekipi qendresës qytetare dorëzuan një akt padin ndaj vendimit të komisionit zgjedhor në Universitetin e Tiranës. Ai është një proces i pavlefshëm, pasi ka dalë një vendim nga një organ pa mandat, ka dalë një vendim pa u shpallur zgjedhjet në universitet dhe është kelur edhe rregulloria e universitetit. Arsyet ligjore pse ne kemi vendosur të drejtohemi gjykatës është pasi kemi shtëruar të gjitha mënyrat e tjera. Ndërsa kanë hyrë në fuqi ndryshimet e kodit penal, presidenti i Republikës Ilir Meta kërkoi që të bëhet kujdes që protestat të zhvillohen në përputhje me masat anti-Covid. Duke marrë shkas nga protesta e djeshme, shoqërisë civile, presidenti Ilir Meta kujtoi se të protestosh është një drejt kushtetuese, por në kushtet e pandemisë duhet bërë kujdes, si nga protestuesit, po ashtu edhe nga forcat e rendit. Kjo është një drejt që duhet të respektuar nga autoritetet. Natyrisht duke qenë se jemi në një situatë veçantë, pra jo në një situatë të zakonshme, duhen të marrë të gjitha masat, jo që të ndalohet, por që të zhvillohet në përputhje me kushtet specifike të distancimit social apo fizik, të ruajtjes sigurisë të atyre të cilët dëshirojnë të organizojnë një manifestim dhe duhet të jenë gjithmonë paqësore. Zëri i qytetarëve duhet dëgjuar në çdo kohë dhe unë shpresoj që kjo gjë të ndodhi në të ardhmen. Tashmë që ndryshimet e dyneneve të kodit penal që lidhen me situatën e pandemisë kanë hyrë në fuqi, presidenti edhe një herë tjetër e përsëriti apelin për organet e shëndetësisë
dhe të drejtësisë. Të gjithë të bëjnë detyrën e tyre me përgjegjësi, që qeveria, Ministria e Shëndetësisë në veçanti, Policia e Shtetit, Prokuroria, gjykatat të nxjerrin të gjitha aktet në ligjore dhe të gjitha udhëzimet në frymën e ndryshimeve që u bën në kodin penal, të cilat janë më të avancuarat në kontinent sipas standardeve daneze. Pra, nuk mjafton vetëm formulimi i këtyre ndryshimeve në kodin penal i këtyre standardeve, por duhet edhe e gjithë kolona e akteve të tjera ku ato do të mbështeten, të jetë në këtë frym në mënyrë që të shërbejë atyre qëllimeve që synojnë mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve shqiptar nga sëmundje të tilla të rrezikshme në periudha të tilla të paparashikueshme. Këto komente presidenti Ilir Meta i bëri pas një vizite në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja në Tiranë, ku u dhurua gjak në kuadër të ditës botërore të talesemisë. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Rikthehen shembjet me shpërthim të kontrolluar në Durrës. Një nga godinat e shumta të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit u shemb mesditën e sotme tek zona turistike e Shkëmbit Kavajës. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit shembi me shpërthim të kontrolluar një pallat 6 katësh tek Shkëmbi i Kavajës në Durrës. Kjo godin u dëmtua rënd nga tërmeti 26 nëntorit për shkak të dëmtimit të kolonave mbajtëse dhe katit të parë të saj. Specialistët gjenjer nuk e kanë pasur të lehtë punën paraprake për vendosjen e eksplozivit. Për realizimin e shpërtimit, ekspertët e Gjenjos përdorën 6 kg eksploziv të llojit C4, që u vendos në 200 furnela. Pas tërmetit të 26 nëntorit, kjo godin në zonën e plazhit u kthye në të pabanueshme, ashtu si dhe shumë objekte të tjera banimi, hoteliere dhe shërbimi përgjatë Bregdetit të Durrësit dhe në qytetet e rrethina. Aktualisht vijon puna dhe për shëmbjen e objekteve publike arsimore, të cilat u dëmtuan nga tërmeti në zona të ndryshme të Durrësit. Janë rreth 1050 godina që do të shemben në territorin e Bashkisë së Durrësit për të hapur vend procesit të rindërtimit dhe kthimit në normalitet të zonave ku godinat jashtë funksionit ngrihen si dëshmi të tërmetit dhe asaj që përjetuan banorët e rrethit bregdetar. Në shkollat profesionale është sfidë më vete mësimi këto ditë pandemie, pasi një pjesë e mirë e procesit është praktik. Gazetarja Bruna Kërçyku ndoqë një orë kuzhine online në shkollën e mesme profesionale të Elbasanit. Edhe pse me disa mangësi, mësimi këtë periudhë po zhvillohet online, por ndërsa dijet teorike janë mundur të përçohen disi, ç'po ndodh me praktikën. Si po funksionon mësimi në shkollat profesionale ku dijet kryesore jepen në praktik. Ne pam sot kursin e kuzhinës në shkollën profesionale Saliceka në Elbasan, ku instruktori i kuzhinës Naim Bashmili çdo gatim tashmë i duhet ta bëjë online. Ne gatojmë online. Pra, bashkohem me grupet të nxënësit, fillimisht bëj siç po bëj tani këtë recetën, do ta kaloj nxënësve pastaj, do jap si recetë, pastaj do fillojnë nxënësit ta përgatisin vetë këtë recetën, duke parë të gjitha detajet që kam përgatitur unë, që kam çuar fillimisht me video, pastaj do të kërkoj detajet e çdo lloji gatimi, duke përbërësin që ka receta, mënyrën e gatimit, rrallën e punës dhe gjitha këto në rrallë. Interesi të rinjve për shkollat profesionale dhe sidomos për kuzhinën ka ardhur gjithnjë në rritje, kjo edhe për nevojat që ka tregu për punonjës profesional. Duke qenë se tregu i punës është i pangopër akoma me personel dhe fëmijët, prindrit e kanë parë këtë të arsyeshme dhe janë munduar që ti drejtojnë ke arsimi profesional. Jo vetëm ke dega e kuzhinë pasqyrisë, hotelëri turizëm, por janë dhe ke degë të tjera, për shembull ke konfeksionet që ne kemi pruri, ke hidrolika, pra shkolla jonë ka disa degë, nuk është vetëm dega e kuzhinës. Jo të gjitha praktikat e kanë fatin të zhvillohen online njësoj si kuzhina. Disiplinat të tjera shfaqin vështirësi si për mësues ashtu edhe për nxënës, por le të shpresojmë që shtatori do të gjejë nxënësit në shkollat e tyre, në laboratore gjithashtu. U përcoll sot për në banesën e fundit Max Velo me një ceremoni të thjesht ku ishin shumë pak të pranishëm.
Në varrim ka shumë pak njerëz. Në orën 11, Max Velon e përcollën në banesën e fundit, vetëm motra e tij, kryebashkiaku dhe miq shumë të ngushtë. Më herët në Ministrinë e Kulturës u organizua një ceremoni nderimi, ku çdo që donte ta nderonte me një tufë lulasha një kuror, por edhe këtu ishin shumë të pakt ata që e kujtuan. Pikturante gjithë ditën. Pikturante, shkruante, i ka gjithë kujtime, ka mbushur plot, katin e tretë. Do kujdesen me misha me shpirt për veprën e tij. Maxi është prapi gjallë, domethënë, dhe modeli i madh i qytetarit të angazhuar, është një motiv për gjithë ne qytetarët e tjerë për të vazhduar. Misja jonë zgjat përtej 30 vjetëve. Edhe së fundmi bashkëpunimi ka qenë shumë i ngushtë, ishim duke punuar për sajtin e ri të veprave të Max Velos si studio. Dje kur mora lajmin me vërtet u trishtova, është një ditë realisht e trisht për mua. Mbase tani filluan që të shkruajnë dhe ta duan, siç ndodh zakonisht në Shqipëri, që të ndodh të duan mbas vdekjes. Si komshit vjetër, do bëjmë shtëpinë muze te lagja jonë të Koxhatasim, 150 metra mbi pazarin e ri. Siç jetoj me dinjitet, ashtu trajtojmë veprën e tij me dinjitet, teksa e përkthejmë në një muze dhe në një memorie. Maxi meriton në të gjitha kuptimet e fjalës, e meriton në art, siç e thatë juve, meriton në arkitekturë, e meriton në të shkruar, në publicistik, pra ka qenë një person poliedrik që në fakt e meriton të ketë hapësirat e veta muzeale. Ra ky mort dhe u pam. Shumë nxituan që ta qajnë Max Velo në rrjetet sociale, Facebooket të tjerë, por realiteti është që ai iku nga kjo botë i vetmuar sepse ashtu jetoi, i vetmuar. Zoti ishte i lirë dhe të mbante të gjithë peshën e lirisë së tij. Zoti të kishte shumë pak njerëz pranë vetes sepse ishte selektiv. U presh në faqe. 75 vjetori i çlirimit e Europës nga nazizmi po përkujtohet ndryshe këtë vit. Literat në të gjithë Evropën janë duke shënuar 75 vjetorin e ditës së çlirimit të kontinentit, ndërsa pjesa më e madhe e vendeve përballen me izolimin për shkak të koronavirusit. Mbretëria e Bashkuar do të mbajë heshtje për 2 minuta për të ndvijuar më pas me një fjalim të mbretëreshës Elisabete II. Ceremoni të mbyllura do të mbahen edhe nga lider të Francës dhe Gjermanisë, ndonse grumbullimet publike janë të ndaluara. Më 8 maj të vitit 1945, forcat britanike dhe aleatët miratuan zyrtarisht dorëzimin e pakusht të forcave naziste të Gjermanisë pas gati 6 vitesh luftë. Për të shënuar këtë ditë, presidenti francez Emmanuel Macron do të dërgojë një kuror lulesh te varri i ushtarit të panjohur në Paris. Kancelaria gjermane Angela Merkel do të udhëheqë një ceremoni në memorialin e luftës në qendër të Gjermanisë. La Florence de l'Elbe était rayée de la carte. Në Berlin, punëtorëve u është dhënë ditë pushimi, ndonse kështu nuk ka ndodhur në pjesën tjetër të vendeve. Festimet e ngjashme për ditën e çlirimit do të mbahen më 9 maj në disa ish shtete sovjetike, përfshirë këtu Rusinë, Ukrainën dhe Bielorusinë. Pas protestave me tenxhere, serbët me heqjen e masave kufizuese dolën të protestonin në masë kundër presidentit Vučić. Ndërsa izolimi u hoq në Serbi me qindra persona nuk humbën kohë, por sfiduan urdhrin për ndalimin e tubimeve masive për të rënë tenxhereve dhe kusive e për të ofruar bilbilave në një protestë kundër presidentit serb Aleksandar Vučić, që akuzohet për autoritarizëm. Në javët e ndalimit të qarkullimit, protestuesit në fakt kryen protesta të zhurmshme nga balkonët e tyre. Këtë javë Vučić njoftoi se zgjedhjet e përgjithshme që u shtyen për shkak të krizës së koronavirusit do të mbahen më 21 qershor. Është e paqartë se si do të kryhet fushata elektorale, por për shkak të pandemisë nuk pritet të ketë tubime të mëdha zgjedhore gjatë majit dhe as takime në ambiente të mbyllura. Ndërsa për perspektivën e fushatës në qershor, vet Vučić tha se do të merret mendimi i mjekëve dhe epidemiologëve dhe gjithçka do të varet nga pandemia. Të hënën, Serbia zbuti disa masa të ndërmarra për të luftuar pandemin, mes të cilave rihapjen e restoranteve dhe kafeneve, si dhe rifillimin e transportit publik. Në vend janë konfirmuar mbi 9.000 të prekur nga koronavirusi deri më tani dhe rreth 200 viktima.